Muhammed Faris. Muslimani produktiv. Por muslimanët është e le lehtë të fajsojnë forcat e jashtme për situatën tonë. Megjithatë, ne vërtet kemi nevojë ta shohim veten në pasqyrë dhe të pyesim. Pse kemi nivelin më të lartë analfabetizmit në botë, ndonse ne jemi umeti i ikre? Le Pse kemi nivelin më të lartë të papunësisë në botë? Pse kemi numrin më të vogël të çmimeve nobl? edhe pse jemi umeti i të medituarit, të menduarit thellë. Para se të japim përgjigjen ndaj këtyre pyetjeve, së pari duhet të pranojmë se umeti musliman nuk ka qenë gjithmonë kështu. Në fakt, siç e dini, civilizimi islam ka sunduar pjesë të ndryshme të botës për mbi 900 vjet. A i ka qenj një civilizim shpikës dhe produktiv dhe i ka dhënë botës bulime dhe avancimet të rëndësishme në shkenz dhe kulturë. Me gjitha të, për gjatë rrugës, umeti është zhytur në jo produktivitet, jo për shkak të kolonializimit ose faktorve të jashtëm si që kemi zakon të hedhim fajnë, po për shkak të konceptimeve të gabuara që janë në nënve e umetit. Me këto konceptet gabuara dhe mendikimin e tyre në produktivitetin e umetit, Jam njohur për herë të parë pas ledzimit të librave të mendimtarit bashkohor doktor Ahmed Hajri el Omeri. A i ekspozoj në tyrën e rëzikshme të keq kuptimeve të caktuara të koncepteve islame, të cilat janë përvjedhur në nëmve dje në muslimanve dhe po e pengojnë zhvillimin e umetit. Në vijim janë dhënë 5 konceptet gabuara për të cilat shkruan kjo autor. 1. Ne duhet ta neglizhojmë dynjan Sa herë kemi dëgjuar nga individ më konservativ se duhet i shmangemi dy dhe të mos bijem në kthetrat e ligat të saj, nëse i referohesh a jetëve të kuranit të cilat flasin për dynjan, do të gjesh diçka interesante. Do të vëresh se nuk ka as një jetë që në mënyrë specifike të kërkon ta neglizhosh dynjan, ose ta anën qmosha të, nuk e gjen as një jetë të tjilë. Ndo shtë a thua prit pak, a nuk e japin këtë mesaj a jetët vijuese? Jeta e kësaj bote është vetëm loj e argëtimë, kurse bota tjetër pa dyshim, që është më e mirë për ata që i friksohen Allahut. Pra, a nuk po mendoni? Kuran, El Enam, 32. O besimtar, qëfar keni që ngurroni e mbërtheni fort për toke, kur ju thuet, dilni në luft, në rrugën e Allahut? A jeni të knaqur me jetën e kësej bote në vënd të së amshueshmes? kënajësia e kësaj bote në krasi me atë të botës tjetër është shumë e vogël. O njerës, pa dyshim, përëmtimi Allahu dita e gjykimit është i vërtet, prandaj të mos ju mashtroj kurse si jetë e kësaj bote dhe të mos ju mashtroj djali për Allahun. Kuran Fatir 5 Ju lutem ledzoni a jetet për sëri, qka thonë ato? ato e nëmvlefsojnë jetën e kësej bote, e jo vetë botën. A gjendet ndonjë një dalim? Po, Kurani ka bërë dalim mi disa tyret. Sa herë që përmënde dynjaja në vetë vetën Kuran, a jo vjen me kuptimin pozitiv. Me gjitha të kur përmëndet jeta e dynjas, vjen në kuptimin negativ, si pas shembujve të lartë përmëndur. A jetet në vijim flasin për dynjan në kuptimin pozitiv. Zoti yn, Na jep të mira në këtë botë, na jep të mira në botën tjetër dhe na ruaj nga dënimi i zjarrit të xehenemit. Kur'an, El Bekare 201. Kush dëshiron shpërblimin e kësaj bote, le ta di se tek Allahu janë shpërblimi i kësaj dhe i botës tjetër. Allahu dëgjon dhe vështron çdo gjë. Kur'an, Nisa 134 dhe Allahu u dhuroj atyre shpërblimin e kësaj bote dhe shpërblimin më të mirë të jetës tjetër. Allahu i do punë mirët. Kuran Ali Imran 148. Nëse kjo botë është kaq e keqe dhe prej neve pritet ta neglizhojmë atë, atëherë pse Allahu flet për shpërblimet e saj aq pozitivisht? Ne duhet të bëjmë një dallim të qartë dhe ta shpjegojmë mirë mesazhin nga Allahu. Nuk ka asnjë të keqe të jetosh në këtë bot dhe të ashfrytëzosh ato për përmjërsimin e jetës e njerëzimit dhe shëqëris. Ato që islami synon të achërënjës është dashuria për knajsi të ksej bote, ajo dashuri që na bëndi duham ato knajsi më tepër dhe të kushtoj më shumë rëndësi se sa kërkimit knajsisë zotit tonë. Fatë kejsisht, ne jetojmë në një bot ku muslimanët, madje dhe praktikuesit e islamit e përdorin motën u re si arsyetim të mirë për jo produktivitetin e tyre si qytetar të botës. Sa herë që u thua se si po avancojnë shoqëritë e tjera dhe i pyet pse nuk jemi lider në shumë fusha, ata përgjigjen: "O, le ta kenë ata dynjan, dhe ne do ta kemi ahiretin." A thua që këto dyja janë të shkëputura nga njëra tjetra? Kjo botë është vëndi i mbjelljes për atë që do të korret në botën tjetër. Këtu ne imbjellim vepra tona të mira dhe e përmirësojmë shëqërin me shpres të arritjes së shpërblimeve në këtë bot dhe në botën tjetër. Të dy botët janë të lidhur angusht me njëra tjetër. Imaginoje si kur shokët e të dërguarit i talej dhe pasartësit e tyre të mbanin konceptet të njejta të gabuara. Imaginoje që ata të neglizhonin dynjan dhe të thoshin, dynjaja le të jetë për jo muslimanët dhe a i reti për ne, A do të arrin të islamin dhe njëherë civilizimin e ti të artë? Dyshoj për këtë. Leta që rënjosim këtë koncept të gabuar dhe të mos e përdorim si arsuetim të dështimeve tona, sepse kjo nësjel si fatkejsi dhe në lënë gjëndje mjerane. Duke e korijuar këtë gabim, ne do të nxerim një generat të musliman vetërin, të cilë do të kenë vetë besim për të punuar në këtë dynja për hirë të ajretit dhe do të kontribuojnë në përmjërsimin e shoqëris dhe njërzimit si tërsi. 2. Bëj dua, lutje dhe gjithë shka do të shkoj mirë. Edhe ky është një koncept tjetër i gabuar që pondikon në produktivitetin tonë. Kur dikush balafaqohet me ndonjë sfidë, ati ose asaj do t'i thuhet, je i papun, bëj dua. Je i pamartuar, bëj dua. Biznesi po të dështon, bëj dua provimet javën tjetër, bëj dua, duke të sikur po japim shpres të rejshme, sikur një mrekulli do të ndodhë. Dhe nëse nuk ndodhë, ne i themi, ndoshta diçka më e mirë është përgatitor për ty, bëj durim. Dëshiroj të jemi qartë, këtu nuk po e nëvlefsoj fuqin e duas. Ato që e sfidoj këtu është mbështetja vetëm në dua për të ndryshuar një situatë pa ndërmarrë ndonjë veprim drejt realizimit të duas. Nëse po kërkon pun, duhet të përditësosh civin, të përmjërësosh shkatsit, të rrish në kontakt me rjetin tënd, të trokasësh dyërt dhe të bësh dua. Nëse po kërkon pashkëshorte, duhet të kujdesesh për veten, të përmjërësosh profilin tënd, të kontaktosh njërës të cilët mund të njohim partner potencial, të takosh mësit dhe të bësh dua. Nëse biznesi po të dështon, duhet i kërkosh kajqet, të ndryshosh modelin e biznesit, të punësosh njërës të aftë ose të largosh ata që ta dështojnë biznesin, të përmjërso shkatsit e tua menageriale dhe të bësh dua. Nëse javën tjetër ke provim, duhet të studiosh, të përsëritësh, të ushtrosh dhe të bësh dua. E kupton dalimin? Duaja nuk duhet të jeti vetmi veprim që ndërmer. Ajo nuk e zëvëndson punën e palodhshme dhe produktivitetin. Ajo është një shtytës shpirtëror që ndihmon të sjellë fryte dhe rezultate të mira nga veprimet që i ndërmerr në jetë. Kështu e kuptoi duani i dërguari Alayhiselam dhe pejgamberët e tjerë të Allahut. Ata bën dua pasi i ndërmorën të gjitha veprimet e mundshme. Ja disa shembuj. Pejgamberi Nuh Alayhiselam bëri dua pasi thirrri njerëzit për 950 vjet pejgameri Ibrahim bëri dua pasi i e dërgoj familjen e ti në një tokë jo pjellore dhe pasi e ndërtoj qaben. I dërguari Muhammed A.S. bëri dua pas beteje së bedrit, pas i ndërmori të gjithave primet përgatitore ushtarake që ishin të nevojshme për të korur fitore nda ju shtris kure i shite. Nuk bën të rish në shtëpi të ngushlosh veten se sa e vështirë është jeta dhe të bësh dua në pritje të një mrekulie. Mrekullit ndodhin për ata që punojnë shumë dhe bëjnë dua. Gjithmon bëhu si bujku, roli i ti është të levrojë tokën, të mbjellë farën, të ujisë tokën dhe të bëjnë dua, që Allahu të zbresë shi, të bereqetë shumë dhe motë të mirë për të korër të mira. Mosu bëj si bujku i cili riullu në verandën e ti dhe lutet për shi, ndonë se ende nuk e ka përgatitur tokën e ti.